Ministri i Arsimit dhe Shkencës Myqiren Tafaj deklaron se shkollat nuk janë të çliruara nga dhuna, e se ky fenomen duhet trajtuar sipas formës. Sipas Tafajt, sjellja negative e dhunës në shkolla nuk shfaqet vetëm nga nxënësit, por edhe nga mësuesit. Duke ju referuar rasteve të shfaqjes së dhunës në sistemin arsimor, Tafaj vuri theksin tek përgatitja e mësuesve të aftë me nivel të lartë komunikimi. Kreu i Arsimit u shpreh se nuk është e lehtë të ndryshohet sjellja e nxënësve, për shkak se ata vijnë nga familje të ndryshme. Sjellje negative nuk zhvillojnë vetëm nxënësit. Sjellje negative zhvillojnë edhe mësuesit. Të nderuar miq, nxënësit ne nuk i ndryshojmë dot kollaj, sepse vijnë nga familje shumë të ndryshme. Por mësuesit, ajo që ne duhet bëjmë të parën është duhet i kemi mësuesit të aftë profesionalisht, miqësor, çka do të thot me nivel të lartë të kompetencës në komunikim, në marrëdhënie me nxënësit, të asaj kompetencën që në tërësi quhet kompetencë sociale. Ministri Tafaj deklaroi se sistemi ynë arsimor ka nevojë për gjenerata të reja mësuesish dhe se maturantët më të mirë duhet të nxiten që të studionë mësuesi. Kjo deklaratë e ministrit Tafaj u bë gjatë konferencës me temë Shkolla miqësore e organizuar nga MASH në bashkëpunim me UNICEF. Shkolla miqësore është tashmë model i njohur dhe i promovuar nga UNICEF në mbar botën. Krijimi i këtij modeli ka në thelb bashkëpunimin me prindin dhe komunitetin e prindërve.